çdo emigrant, në Itali, në Greqi. Tu jepet e drejta e votës e migrantve, ka qenë ky propozimi që kryeministri Berisha ka bërë këtë të shtunë. Kryetari i Partisë Demokratike e ftoi Ramën të kontribuojë për të realizuar dhe ligjërisht këta mendim në kodin zgjedhor qysh në seancën e të hënës. Qofse ti ke kthy mendje, urdhë ditën e hënë, të votë të bjem dakord që çdo emigrant në Itali, në Greqi dhe kudo që ndodhet në Europë dhe në botë, të votoj për vendin e tij. Të votoj për zgjedhjet e 23 qershorit. Duke theksuar dhënien e të drejtës së votës e migrantëve, kreu i demokratëve tha se deri tani kjo nuk është realizuar jo nga demokratët, por ishin pikërisht socialistët që refuzuan ta përfshinë në kodin zgjedhor. Kryeministri theksoi gjithashtu se janë të gjitha mundësitë për realizimin e këtij projekti, dhe se qeveria do të mundsojë votimin e gjithë emigrantëve online, nëse arrihet një marrëveshje me kreun e opozitës, që të gjithë janë në listat e votimit. Qeveria merr përsipër kudo që janë ata, me shpejtësi të instalojë teknologjinë më moderne, të votojnë online në ambasada, të votojnë kudo që janë, të votojnë të lirë. Mos ki frik nga vota e tyre, u shpreh kreu i majorancës. Kryeministri veç kësaj gjatë fjalës së tij ka renditur sërish bllokimet e reformave që ka bërë opozita, duke shtuar se qendrimet e leadershipit të Partisë Socialiste kanë sjell kosto për qytetarët dhe vendin. Bllokove tre ligje që kërkojnë 35 shtatë.